Ditën e sotme, si pjesë e aktiviteteve, shoqata e Komunës së Shqipërisë në bashkëpunim me Avokatin e Popullit, si dhe mbështetjen financiare të qeverisë daneze, organizuan një cikël trajnimesh mbi të drejtat e njeriut, që kanë pushtetarët vendor në shërbimet si shërbimi ujësjellësit, të drejtat mbi pronën, të drejtat mbi arsimin, të drejtat e informimit e të tjerë, ku janë konstatuar mjaft mungesa. Në bazë të ankesave të qytetarëve janë kryer 15 trajnime, të cilat do të vazhdojnë edhe më tej. Këto ankesa shkojnë tek Avokati i Popullit, të cilat selektohen si kërkesa dhe ky fundit në bazë të ligjit i kthen këto kërkesa në formë rekomanduese dhe sugjerimi për institucionet shtetërore, është shprehur drejtuesi ekzekutiv zoti Agron Haxhimali. Shoqata e Komunave të Shqipërisë me një bashkëpunim shumë të mirë me Avokatin e Popullit dhe me mbështetjen financiare të qeverisë daneze, po organizojnë një cikël trajnimesh mbi të drejtat e njeriut dhe rolin që kanë pushtetarët vendor, zyrtarët vendor, kryesisht në shërbimet që lidhen me shërbimet që japin pushtetarët vendor, komunat, bashkitë apo Këshilli i Rrethit, për shërbimin e ujësjellësit, për arsimin, të drejtat mbi pronën, të drejtat mbi arsimin, të drejtat për informacionin, të drejtat që komunat e bashkitë duhet i japin grupeve të marginalizuara. Ne kemi konstatuar që ka mjaft probleme, ka mjaft mangësi, edhe këto i kemi analizuar në bazë të ankesave që kanë qytetarët. Ato shprehin që nuk i marrim këto të drejtat tona kryesisht në nivelin lokal të qeverisjes vendore. Kjo na çoi neve në hartimin e një projekti për të bërë të tilla trajnime. Ky është trajnimi i 15 që bëjmë në të gjithë Shqipërinë, do kemi edhe trajnime të tjera dhe në fund të fundit bashkë me përfaqësues të Avokatit të Popullit ne akumulojmë, mbledhim, përpunojmë pyetjet, problematikat që na dalin nga këto tavolina rajonale dhe bëjmë një set me rekomandime që ja çojmë Avokatit Popullit. Më pas është Avokati i Popullit që bën selektimin e këtyre kërkesave, këtyre problematikave që dalin nga takimet rajonale dhe Avokati i Popullit, siç ja autorizon ligji, këto ankesa, këto kërkesa i kthen në formën e rekomandimeve dhe të sugjerimeve për institucionet qendrore me qëllim që institucionet qendrore të nxjerrin akte, udhëzime apo ligje që të përmirësohet dhënia e drejtave të njeriut në nivelin e komunave dhe bashkive. Lidhur me këtë program, komisioneri zoti Arben Shkëmbi është shprehur. Për shkak se ky aktivitet zhvillohet nga Avokati i Popullit në bashkëpunim me shoqatën kombëtare të komunave me mbështetjen e mbretërisë daneze, programi që trajtohet në këtë aktivitet është përzgjedhur nga shoqata e komunave dhe ka për qëllim që të trajnojë dhe të informojë të zgjedhurit dhe punonjësit e pushtetit vendor me të drejtat e lirisë e njeriut në funksion të punës tyre të përditshme në lidhje me të drejtën e informimit edhe me tërë problematikën që ata trajtojnë në punën e tyre për të shërbyer sa më mirë qytetarëve të këtij vendi.